Nga e ardhmja, të ndeshja me Zvicrën dhe situatën me Januzaj dhe Kaçën, Gjani De Biazi fletë për gjithçka. Treneri kombëtares nisë me kontratën duke shprehur dhe njëherë dëshirën për të vazhduar dhe për dy vite të tjerë aventurën me skuadrën kuqezi. Sono pronto a riprendere in mano la... Unë jam gati të marrë sërish në dorë projektin e kombëtares shqiptare. Pra, dëshira ime, ashtu si edhe federatës, është të rinovoj kontratën edhe për dy vitet të tjerë. Jemi shumë pranë, megjithse mbeten edhe disa detajet vogla për të vendosur. Kam patur ofertat të tjera. Një e rëndësishme ka ardhur së fundmi, por siç thash edhe më parë, unë dëshiroj të vazhdoj punën e nisur. Të pa evituashme pyetjet për Adnan Januzaj, futbollisti me origjinë kosovare është njeriu i momentit e Manchester United. Ëndra e De Biazit është aket në skuadër, megjithëse tekniku pranon se është e vështirë. Pensavo fosse la prima domanda, giuro. E prisja atë ishte pyetja e parë. E kam thënë edhe më parë se Januzajt duhet i ofrojmë një projekt të rëndësishëm. Sigurisht. Tani që në garë për lojtarin ka hyrë edhe Anglia, situata bëhet më e vështirë. Gjithsesi, ne duhet i afrohemi me kujdes, pasi duhet të kuptojmë se në vendimin e lojtarit ndikojnë edhe familja, edhe menaxheri i tij. De Biazi ka folur për të parë dhe për situatën e Ergys Kaçës, duke marrë në mbrojtje futbollistin. Kam folur me Kaçën dhe mendoj se sjellja ndaj tij është e pakonceptueshme. Nuk mund të arrij të kuptoj atmosferën që u krijua ndaj një djaloshi 20 vjeçar. Ndaj tij u kalua çdo limit, ndërsa klubi nuk diti të menaxhojë që në fillim situatën. Temat e nxehta rreth kombëtares nxorrën në plan të dytë dy ndeshjet e fundit në eliminatorët e botërorit 2014. Kundër Zvicrës më 11 tetor dhe Kipros 4 ditë më pas. Nuk jemi ancora out. Dy ndeshjet e fundit ishin të mallkuara. Nuk jemi në një pozicion të mirë, por nuk jemi jashtë. Kemi ende shpresa. Dy ndeshjet e ardhshme janë të rëndësishme. Nuk duhet të mbivlerësojmë kundërshtarin, ndërsa duhet të zbresim në fushë për të marrë maksimumin. Kombëtaria e Shqipërisë ka nisur të hënë ngrumbullimin në Durrës, ndërsa De Biazi ka thirrur 28 lojtarë për dy sfidat e ardhshme.